Se kanë qita ato zhak për tu, këtë të dhëma ku. Qaj, aku ma interesant, përse ato këmë fërë, për pjesën e dujtë ma pas kanë qitë, po hajtë s'ka ditë. Ja, këmë të që më bëdojtë për kështë. S'ke thonë, përshë. S'ke më dojtë, përshë. Në të me posë dojtë, se asë. E kene ma një ahëtë posë më të përti. Shala bilet 40%, po... Ba, e ke marrë dhejta si ke marrë, se le në. As dhejtë për sëmë nëse. As dhejtë. Banor, shala bilet. Jemi sërish së bashku pas klipit të bugjetit që e po. Nuk kanë të përfshime krejt sfida që ka i geni pas. Kanë veç disa ma kryesorat. Qysh kene kalu gjatë kësa jove me sfidat? Ju kam pëlqy? Shumë nice. Shumë. Si po më ndoni që a keni dojtë? 10%. 60%. Jam ani 10%. Ar disa veç i pyetje dëshëm bëshim. Hajde keni. Gjatë kohës që kemi qenë gjuma na ka hum na sfida. Kjo është ajo pikë pyetja më dhe që kemi, jo, që s'a dani llogarit. Jena tregu të mirë kësaj here, nuk ju kena bu detyra sa ne kontu flaj që më najtë të nkohen me i rujt. Harrof. Që për atë pjesë mos u shqetësoni. Faleminderit. Faleminderit. Hajde 25% njerëz. Thotë që po mendoni 10%, a sa? 15% që se i kena fitu. Unë përja bëjnë që i kemë vejti gjusë më katër që i djejë dhe logaritët në ato që kemi bërë përqindja, nuk do logaritët me 100%. Banur, shala 50. I keni pas 30 detyra total. Me këto logaritët. Pej 30 detyrave, i keni realizu vetëm 11 pikë. Nëse 30 detyra janë ka një pikë, ju i keni realizu vetëm 11 detyra që i bjanë 11 pikë. 1/3. 10%. Nëse shojmë ashtu si 11 pikë, i bjanë që këtë javë i keni 36.6% të bugjetit. Goti 14? Po shoh që jeni gëzu, a keni nisë mos me pas mu besim të vetja për këto provat. Po u knaqë që tash edhe me pak. Për para 50% ju do këshim pak. Ta është përknoqen edhe me 30. Bëllë, ma e tja bukës. E ma e mirë mirë ato kohën që e kishim 60%. Kena pas zidhen, kena ta duke groshë. Kod bukura. 4 ditë ma ome. Borosistim nga 50 soka e. Është mirë. Su gjuke. Do një me marë ma seriosisht provat, që se do një me porosit lëngje, me ungrë su gjuke, krejtë së tanë. Dhe me 36%, as bukë më do këtë së mblene, vesh? Mirë, është mirë. Sa përqinë? Elhamdullillah, të gjithë dhe bukë e të gjithë në fundë. Po më dhima në lhamja me juven. Po më dhima në lhamja me juven që pjubja me hekë. Se është problem, kur ki bugjat pak edhe me mu mënu me kryu ushqim për 11 persona. Jam është edhe kjeni, tha ku mu përfshita që të zinë. Kush të tha? Se bëjt do të më vla. Edhe Aleksin më starojmë, se edhe Aleksi rëngati në kuzhinë. Dhe të mjë adit e lëhome si juve të Aleksi, dhe të mjë adit, jë më thonë se bëjt do. Po, për ka në vërë për ndimë, kërkër ndimë e la pjata, të të lejna shumëpjes. Kaq. E për pjata lojë të si aki jonë. Ti e kretari grupit në ajti grupit. O, jërdi, sa më vërë të puni pyqi, bre? Ordinali Ridon? Moj me dvetë vesh nëse ka kalura, du më dhejtë se po du me puni urim për ditë lindje. Po, ka kalu. Po du mja uru ditë lindjen që këzë stem shkurtës, se ajo në fakt është ka vishë tre vlasnje s'ko mutra, po na i kena thonë që ti na ki mutra nevre, na nuk kena vishë tri na kotër bashkë më shkurtën, shtu që mutrajmë urime ditë lindja. Edhe i qimë. Fishona e më qimë. Ja urojmë ditë lindje me dhe na këtu prej studios. Shiku se do ashur, edhe banor. Ne ka që këshim për sonte, po për juve, në ata nuk baron me kaq, sepse në oborë po ju pret një dork nga familja e juvet, e cilë është përgatitur nga restoran Benidona Hajvali.